Vakanca mban sot në masat e ashpra sigurie për shkak të rrezikut për trazira raundin e dytë të zgjedhjeve parlamentare. Sondazhet parashikojnë sërish një fitore të ekstremit të djathtë të Marie Le Pen, por nuk i japin asaj shumicën absolute për qeverinë. Pas fitores së raundit të parë të Marine Le Pen dhe Jordan Bardella, të tubimit kombëtar kundër imigracionit e djathtë ekstreme synon për të drejtuar qeverinë, si dhe për të marrë kontrollin e plotë asamblesë kombëtare. Por sondazhet paraprake flasin se ekstremi i djathtë nuk mund të arrijë shumicën e nevojshme. Presidenti Emmanuel Macron dhe Partitë e Majta kanë bashkëpunuar mes tyre për të mos lejuar që ekstremi i djathtë i Le Pen të arrijë shumicën qeverisë. Pas njave, negociatash politike, qindra kandidat rivalu larguan për të dhënë të tjerve një shans më të mirë, me qëllim poshtjen e të djathtës ekstreme. Zgjedhjet e parakoshme në Francë janë cilësuar si historike, teksa francezët janë mobilizuar sërish, me një pjesëmarrje në mesditë prej 26.63%, më e larta që prej vitit 1981. Sa kaq për shkak të frikës së trazirave në mbyllje të votimeve, është rritur edhe siguria me rreth 30.000 policë në të gjithë Francën. Alarmi është vendosur në vend pasi rezultatet mund të shkaktojnë dhunë në Paris si dhe në qytetet e tjera franceze. Pas raundit të dytë të zgjedhjeve, presidenti Macron pritet të emërojë edhe kryeministrin e ri.